Nëse përmirësojmë shëndetësisë në për komuna, atëherë do të jetë shumë e lehtë të përmirësohen kushtet në për spitalet të qyteteve. Janë fjalët të ministrit të shëndetësisë Armen Vitia, i cili po viziton komunat e Kosovës. Komuna Obiliqit, edhe pse me vështërsi të shumta, po mundohet që me ndihmën e komunës të lehtësojë gjendjen e vështirë me të cilën po ballafaqohet. Sa përket stafit, qëndroj mirë. Kemi 12 mjek të mjekësisë familjare dhe në bazë të ligjit një shëndetësi duke pas parasysh se ofrimin e shërbimit shëndetësor për një mjek familjar, një mjek specialist të mjekësisë familjare ofron shërbim për 2500 banorë, ne qëndroj mirë në këtë drejtim. Po ashtu edhe me stafin e mesëm, qëndroj mirë, por që do që tjetë nevojat për shërbim, janë edhe me tutje qëndrojnë dhe në të amën, mendojmë që këtë numër do të rritët. Mirë, në kryetar, dhe më thënë, tash bëhëm i thertë të tregojmë edhe të vërtetat, sepse e di se prej qendrës, prej Ministrisë Shëndetësisë, nuk jeni edhe fort mirë furnizum sa i përket respektive për SHSKK, sepse vetë SHSKK-ja nuk është mirë furnizum e oborna. Si pja dhe me këtë problematikë? Po, ne i furnizumë mirë prej dy burime, dhe më thëmë për mes kontratës tënë të cilin e kemi tyre për furnizime të materialit mjekësor, po ashtu edhe prej Ministrisë së Shëndetësisë, jo prej SHSKK-s, ne jemi prezente direkt prej Ministrisë së Shëndetësisë, nuk kemi qëndruar mirë, por qëllë dhe shtetja kemi dalë në këto kohë, sidomos gjatë kohës së Covidit, në respektive që këtë gjendje më erëm, ne kemi qenë një ndër komuna për mirë të organizuar në këtë drejtim, më mirë të furnizuar, nuk kemi pas pashtë dhe aparaturin, jemi furnizuar me aparaturin për bërën e testër në që këna fëmë tonë, që në një formë ja kemi dalë jashtë zakonisht mirë, konform situatës që ka qenë në ekvilibër dhe konform pa një orive të cilat kanë qenë të theksuara në fillim të kësaj të keqe për njerëzime, respektive të kësaj situatë të krijuar në krejtë botë. Po me vështërsi, në qenëse deri tash po shus, nuk pas keni pas fort, po? Vështërsit janë gjithmonë, edhe gjithmonë kanë në egzistu, por ne mundohemi që çdo vështërsi që na paraqitet të gjendim zgjidhjen dhe të organizojmë në mënyrë më të mirë të mundshme për ofrim të shërbimit i mozave të cilët kërkojnë. Në përgjithësi është qendja e shpallur që ekziston në Kosovë, mirë po me disa elemente ose të disa sekuenca që neve në qëndrojmë më mirë, ku janë disa arsye në aspektin e përfrajës nga vetë niveli komunal, të fillu nga në drejtoria e shëndetësisë dhe nga prioritetet për shëndetësit cilat i ka kryetar komunës, që kemi një forcë mbështetëse dhe shtyvice për realizimin e këtyre projekteve. Në këtë aspekt qëndrojmë mirë. Në aspektet tjera, nëse pasisht të nga barëme. Nëse kemë bajnë me Ministrinë e Shëndetësisë, atër fundizimi me barë, fundizimi me limite tjera, ka një kohë që nuk është një nivelin e duhur, edhe nuk i preca nevojat e kërkesat e popullatës son. Më përkështu që shumë herë është dashë të intervenoj drejtoria e shëndetësisë, në një që të sigurojnë si dhe mas tek materialet mjekësore në ndryshme, cilat e në dëmës dashme. Në qenë se ne patëm edhe kohën e pandemise, kem patëm edhe përkësimin e situatës e shpenzimet enorme, mirë për duke ju falenderu një bugjetit konsoliduar, edhe të mjaftueshëm që ka qenë ndarë për shëndetësinë, këtë rast për QFMF-n, kemi arritë që me gjitha shërbimet të dalim në ndim, edhe të mos kemi për njëtë një ditë munges të elementeve ndryshmi, mjekësore, reagencave, apo diçka tjetër, për pas materialit tjetër shpenzus, të cilat janë para parë, që nuk i kemi bas të listës banave esenciale. Gjendja shëndetësisë në komunë tonë, mund të them, relativisht është e mirë, sidomos pas asoj periudhe që patëm vështërsi me Covidin, tash pak sa është qetësu, të na dominojnë kryesisht sëmundjet kronike, për arsye se e dini komuna Obiliqit është një ndër komunat më të ndotura në vendin tonë. Kemi dominim të këtyre sëmundjeve kronike, sidomos të traktit respirator, mirë po edhe sëmundjet kronike të traktit kardiovaskular, gjdo herë kam një tendencë në të shkojnë rritje si për. Mirë të rëgoni me furnizim me barna me material shpenzu si për që nërë? Furnizimi me barna dhe me material shpenzus mund të themi se është relativisht i mirë, edhe pse brenda vitit ose gjatë vitit ka pas disa ngecje, do me thonë, egzistojnë disa barna që janë nga lista esenciale në munges,
nuk ne kanë sjell, mirë po, të tjerat, mundemi me thonë se relativisht në gjendje, mesatarisht mirë. Sa po punot, ose qysh po punot këtu në orar për menoj? A keni kujdestaria po pacientat mbrëmje, po referon për kështu? Ajo, qendra jun ofron shërbim 24 orësh, do me thonë punohet në dy ndrime, edhe është shërbimi i urgjensës e cili e mbulon 24 orë ambulon punën në që këmë fa. Ministri Vitia pranon se problemi me furnizim me borna dhe material shpenzus ka shumë kohë që është problem, por shpreson se OSHP-ja do të reguloj së shpejti lëndët të cilat janë në gjykata dhe do të reguloj problemin me furnizim me borna dhe material shpenzus, sepse këtë vit është ndarë buxheti shumë i madh se viteve të kaluara. Fatkeqësisht që disa vite është ky problem, edhe fatkeqësisht po vazhdon i sag në këtë problem, siç e thatë ju. Besoj që gjithë e dini që lënda është kryer disa herë nga OSHP-ja dhe atë ne si ministri çka kemi bërë, kemi kërkuar vetëm që të respektohet ligji. As më pak dhe as më shumë. Ne nuk guxojmë si ministri të bëjmë precedane të rrezikshme të cilat pastaj do të kishin impact edhe në sfera të tjera dhe do të ulshin nivelin e monitorimit e besa edhe rrezikonin edhe cilësinë e rrjedhimisht edhe shëndetin e qytetarëve. Për momentin nuk kemi probleme insulinës sepse ka qenë një procedurë emergjente në cilin e kemi bërë. Në anën tjetër vazhdon me OSHP-n dhe me gjykatat të gjitha ato probleme dhe sfida që kanë qenë në raport me këtë problematik. Unë, si pas informatave që kam, shpresoj shumë shpejt që me në fund do t'i vëhet pik një problemit të tilë. Mirë po, që ka është e jona si Ministri e Shëndetësisë dhe imja si Ministri i Shëndetësisë, është që të garantoj që në asnjë moment për kundër gjitha këtyre vështirësive administrative të cilat kanë hasur në këtë proces, qytetarët e Republikës mos tjenë pa insulina dhe të sigurojmë çdo herë insulina të mjaftueshme dhe me kohë për gjithë qytetarët që kanë diabet insulinovarës. Si që dini, si vjetë për herë të parë në kujdesin parsor shëndetësor, do me thonë që ka për obligim ministria me furnizu, nga 11.3 milion, buxheti është bërë në 20 milion, kurse në nivelin sekundar dhe terciar, pra në SHSKUK, nga 24 milion është bërë në 36 milion. Është një rritje e dukshme e cila është përgjegjë nevojave të qytetarëve në një anë dhe mungesave të cilat kanë qenë për vite me radhë në për këto institucione. Sa i përket pjesës e kujdesit primar, veç janë marrë të gjitha masat dhe besoj që një pjesë e procedurave do të filloj shpejt dhe gjatë këti viti, atë që ju kam thënë edhe vardzve të mi, edhe kabinetit, por jo vetëm, nuk lejo dështimi. Dhe nuk do të ketë dështim, falnim, në raport me furnizimin, me barna, me kujdesin primar. Në kujdesin sekundar, SHSKUK-ja, kam pasur disa takime në lidhje me këtë çështje edhe me bordin, edhe me drejtoreshën tani, dhe janë në fazat e fundit të planifikimit. Paralelisht është përfunduar edhe lista e barnave esenciale, e cila shumë shpejt pritet të nënshkruhet pas procedurave administrative, ndëgjimi publik dhe gjitha procedurat tjera që një dokument ka që i rëndësishëm i kërkon, dhe me përfundimin e saj do të hapen edhe aty procedurat të cilat me shumën që kemi në dispozicion për si vjet, besoj që do të ulë ndjeshëm mungesën e barnave në institucionet shëndetësore publike. Mjekët janë shumë të paknaqur. Kjo gjendje është që nga pas lufta e hala po vazhdon.
mjekët, respektivisht mantilbardët, janë në përkëmbur për atë edhe gjeneratat e reja po ikin nga Kosova dhe frikohen se shumë shpejt do të mbesim pa mjek dhe staf të mesëm. Qashtja se përket, pak njësitja në evidensë, në redhe parë me qenë se që nga pas lufta, është në përkom digniteti i mantilbardhëve kërsa milit shëndetësorë. Edhe mjerisht për një kohë të gjatë ka vazhdu. Pak njësit janë në kuptimin e kuadrit të mesëm, janë pak njësit evidensë. Pak njësit ka dhe të imek të përgjeshme, me përjashtim të mjekve specialiste, këtë cilët është një gjendje pak sa me mirë, edhe pse nuk mund të themi se është një gjendje ashtu adekuate ose... Mirë për mendoj se është mirë që marrë ky veprim me mundësi të revidimit ose të ngritjes të koeficientit pagave sa përket për kuadrin e mesëm, edhe në kuptimin e një formë dëpërjes së ikjes së mantilbardhëve, pse mendoj se është edhe pak e vonuar. Atë do është aty pyes, a keni problem me staf, sepse me vërtet shumë po na ikën, përsa që është i fermier? Kemi lëvizje të stafit edhe të fermierve, mirë po atë mjekve. Mirë po është qetësuese se edhe mjekët e rritë, cilët edhe fillojnë edhe punojnë, brenda 6 muaj një viti, punojnë deri sa të bajnë zgjidhje, deri sa të rregullojnë çështjen e dokumentacionit ose marrëdhënies së punës për të larguar drejt vendeve perëndimore, këtë rast drejt Gjermanisë. Apo vojna në si shtetë mjaftu shumë për fërgjën? Unë menej si shteti, shoshnija shteti, faktikisht qeveriti edhe ministria përkallëse edhe ministri tjera relevante të që ndër lidhën me këtë proces, kanë dështu. Është në përkallë digniteti i mjekve të i masë. Dere sa në shteti tjera respektuat edhe dhjetë ku e kanë vendin, edhe ku që drojnë saj përket edhe qashtës pagjeses e që paracet një mërqenje sociale të tyre, me që të këta kanë familje. Mirë po është diçka absurde që një mjek të trajtuar në atë njërë se si e trajtuar mjek diri tani në vendin tonë. Edhe për këtë arsye është edhe ikja, është humbja e shpresës, perspektivës, se nuk është asë një mjek, nuk e përfundon fakultetin edhe gjithë mundin e sakrificën, që në njërë që të largohet nga vendi vetë, mi për të kontriboj aty ku është shkollu edhe për kënë është shkollu. Mirë po, në qatë bisedave që kemi me mjekë të ri, jakin argumente dhe ato dhe shumë edhe ne që njerë i shkojnë në drejtim drejt e lakimit. Mirë po, me ndoj pa një politikë kështë rëndësore, vendimtare, vullnetit dhe qasjes në shumë dimenzione, mund të arrijë diçka. Me qenë se të është edhe mosha e mjekve të cilët faktikisht janë në Kosovë, ose mosha e mjekve që kemë në kësi familjare që është të koncept themelor i shpëllimi, dukën është 55 vjetë, 57 vjetë, ashtë me të i përku kemi një interesim shumë të vogël për të shkuar në këtë specializim, dhe në problemet për më nëveshësi do t'jene evidente në brenda 5 vite, 7 vite, që do t'jentoj edhe Kosova në masë të madhe. Po flitet, mirë, po nuk kemi marrë halo kur gjithë donat sakta. Të shofim se ligjin e pagave halo nuk e dim këto vitet e përvoje, si do të paguen, mandej kemi pas edhe disa benefite, a do t'jene dhe ato. Nuk ka fort pak knarësit, mdoja presim, pak knarësit të manifestohen pasi të arrim listat e pagave. Do më thonë mu i parë. Mu i parë. Ke mu i. Rritoresh, do është ta diska që sëpyta, kështë e interesant më thonë lidhër me këtë qëndër, me qenë se di se ka me posë dhe një parë investimi prej Katarit të mdukët. Si e pritë të atë? Ne kemi posë plan edhe vetë komuna, ndoshtë ta mas disa viteve të investoj. Mirë po fatë mirësisht, gjetëm donator, edhe ata kanë shprej vullnetin që të në ndërtimin e objektit të ri, jemi shumë të kënaqur dhe me zi po presim të fillojnë, se kemi, me hapsira kemi problem, hapsirat kemi të ngushtë. Se për këtë projekteve, duhet të theksoj se të 5 vitit të fundit, ne jemi konsoliduar në projektet në QMF, DAMF, në teren, në qenë që i kemë të reja dhe partë, në qështë i kemë
nga donacionet. Elementi tjetër është ka qenë resurset humane, të cilat i kemë deri të kompletuara. Elementi tjetër avancimi diagnostikës, që në kupton laboratorin, si edhe shërbimin radiologjik. Për fati kena arrit që të konsolidojme dhe të kemë pajisje aparaturë të reja dhe me staf të pregaditur. Po ashtu, vitin këtë vitë 2023 dhe fillojme dhe me analizat laboratorike, hematologjike dhe biokimike në qendrën e mjekësisë familjare në Milosherm. Ndërsa se për këtë poshtë ndërtimi, faktikisht në bindërtimi, ku dhe këtë kati 2 dhe kati 3, i cili është një donacion ka një familje nga Katale, një familje bujare El Imadi, në bashkëpunim me komunën në Veliqit, konkretisht kryetarin e komunës, ku pjesë ndërmuese të shpenzime pagesës do të banë këtë familje, në disa pjesën tjetër, një kontrat 200.000, 250.000, është nga bashkëfinancimi me komunën. Po, këto vizita do të vazhdojnë. Në javën tjetër do të jemi edhe në komunën e Drenasit, edhe aty është një ÇKMF që bashkëpunim me ministrinë do të ndërtohet. Kam qenë në kontakt këto ditë edhe me kryetarin Ladrovci, dhe javën e ardhshme do të jem atje ku prapë me lajme të mira, sepse do të akselerojmë këtë proces dhe për ndërtuar sa më shpejt ÇKMF-n edhe në Ferizaj. Do të vazhdoj edhe në komuna tjera, ashtu si që e kemi potencuar disa herë, prioritet i kësaj qeverie është shëndetësia. Në shëndetësi edhe ligji edhe gjitha shërbimet bazohen kryesisht në ofrimin nga baza, dhe me thonë nga koncepti mjekësisë familjare. Bitë 80% e investimeve e shërbimeve merën në mjekësi familjare, e në anën tjetër investimet janë shumë të vogla se sa në nivelin sekundar dhe terciar, dhe ashtu si që thot ligji, ashtu si që thot shkenca, ashtu si që thot edhe përvojat në vendet e përparuara, investimi në parandalim, në edukim edhe në reagim të hershëm, do të reflektoj shumë edhe në nivelin sekundar dhe terciar me pak pacienta dhe me popullat më të shëndeshme në përgjithësi. Unë edhe Servant, për më mirë ka gjithmonë dhe punem në këtë drejtim, në jemi të angazhuar, por që do që tjetë kur perfektës në kemi në ujtë një ofër. Edhe për fund për jopis, a ju ka vizitu me ere në dy ministrë? Po, kemi pas vizitat të ministrë, si do mas të ministrë tash aktualë, i cili është tash edhe në kohën kur ka qenë maherët, ka qenë në vizit, si do mas në kohën e pandemis, ka qenë e vizit. Për fund një shka me shtundë, është të këtë që të pita? Unë oroj që sa më shpejt të përmbyllët pandemija të blemone, dhe të japin fund, me qenë se janë të ashtë aktualë, nuk është përmbyllë, dhe oroj që punëtori shëndesor të qëndrojnë në Kosovë, mos të qëndrojnë Kosovën, sepse janë shkolluar për të dhënë shërbim shëndesor në këtë vend. Komuna Obiliqit ka nisur me kontrola sistematike në kuadër të shkollave fillore. Për momentin, ata po bëjnë florizimin e dhëmbëve tek fëmijët. Gjatë kësaj jave dhe javës në vazhdim, është duke u kryer florizimi i dhëmbëve tek nxënësit e klasave të 6-ta në komunën e Obiliqit. Ky është shërbim preventiv për parandalimin e prishjes së dhëmbëve.